Në seancën e tretë të dëshmive për Komisionin Hetimor të Sterilizimit dhe Check-up-it në Shëndetësi, pyetjeve i është përgjigjur Genz Byrëzeri, ish antar në Komisionin e Dhënjes së Konçencionit. Pedagogu i Fakultetit të Mjekësisë, kom nguli se i është përmbajtur vetëm detyrës së tij, të përcaktuar nga urdhri i ministrit. Unë kam qenë dhe jam këtu para jush për të thënë që kontributi dhe roli im ka qenë krejtësisht dhe ekskluzivisht lidhur me mëshimin, emfazën, theksimin e rëndësisë së kontrollit dhe parandalimit të infeksioneve nozokomiale. Asi antar një grupi pune në një studim fizibiliteti nuk ka tagër vendimarrës, ka tagër sugjerues, rekomandues. Si i tillë, ky studim është thjesht dhe vetëm konsultativ dhe si i tillë figuron në faqen e fundit ku thot rekomandime. Si përfundim, paraqesim rekomandimet e mëposhtme, nëse lexoni, është fjalë për fjalë, citoj. Është e nevojshme të përmirësohet në mënyrë të konsiderueshme financimi i spitaleve për qëllimet e investimeve dhe të rikonstruksioneve. Mjeku Byrëzeri gjithashtu mbrojti studimin e tij të fizibilitetit, ndërmarrë në kuadër të sterilizimit, për të cilin prokuroria dyshon se u serviron materiale fiktive. Ai tha se studimi ishte i nevojshëm për shkak të problematikës së ndotjes dhe infeksioneve në qendrat spitalore. Nga pikpamja profesionale nuk është asnjë presi. Do të ishte minimalisht e pamoralshme, maksimalisht kriminale të thuash që nuk duhet bërë një procedurë për kontrollin imediat të infeksioneve nozokomiale. Vërtet, Shqipëria ka qenë e varfër, 2014 ka pas pak para, por operacionet, sahat kirurgjikale kishin një ekspozim dhe një prioritet jashtëzakonshëm edhe në popull. Ndërsa u pyet se në proces ka ndikuar marrëdhënia e tij me ish ministrin Ilir Beqaj, të cilin e ka kushëri, mjeku mohoi konfliktin e interesit, pasi sipas tij kishte nisur punë shumë herët. Ilir Beqaj është pjesë e listës me 37 dëshmitar që do të pyeten në Komisionin e Sterilizimit. Për të thirrur Beqajin, do të duhet të merret leje posaçme në SPAK, organi i cili akuzon ish-ministrin për shpërdorim detyre pas mbylljes së hetimeve, pasi nuk respektoi ligjin për procedurat e dhënies së koncesionit të sterilizimit me vlerë 100 milion lekë, si dhe mos realizimin e kushteve të parashikuara në kontratë. Aktualisht Beqaj është arrestuar për një tjetër dosje, abuzimin me fondet e Bashkimit Evropian në SPAK, për të cilën SPAK ka ngritur 4 akuza, ato të korrupsionit pasiv, mos deklarimit dhe fshehjes së pasurisë, mashtrimit dhe pabarazisë në tendera.